Historia e kombit shqiptar është e lashtë dhe e lavdishme. Kjo histori është për plot figurat të ndritshme të cilat kanë dhënë çdo gjë për një ideal të vetëm të shenjtë, lirinë dhe pavarësinë e kombit shqiptar. Në mesin e këtyre patriotëve të mëdhenë të kombit vend veçan zë dhe patrioti, ideatori dhe komandanti i shuar ushtarak shqiptar, Jakub Ferri nga Plava. Edhe pse kjo figurë ndritur, historike ka rënë në arrest, duhet të ceket se Jakub Ferri nuk mund asësi të arrohet, sepse veprat e ti janë të shumta dhe të paharrueshme. Jo vetëm për ne shqiptarët, por edhe për armiqet e përbetuar të kombit ton, sidomos për malazezët dhe osmanet. Të bemat e ti janë tipike për një hero dhe një figurë historike, të cilat duhet vlerësuar për veprat dhe për kontributin e ti të paqëmushëm. Dokumenti i jetës e Jakub Ferrit gjendet në arkivat italiane, ku e bën këtë figurë historike madhore dhe meritore për lirinë dhe pavarësinë e popullit shqiptar. Pra, dëshmojnë që kemi të bëjmë një figurë që ka meritat e pamohueshme, respektivisht, me një figurë që nuk ka lënë hapësirë e mundësi që të vihet në dyshim prej ardhja ti dhe qëllimet që i kishte ai. Në këtë rast, ne ju njoftojmë një historik të shkurtër të thjesht, por shumë të mëthens, për atë që kuptojnë, sepse të shkruash dhe të numërosh të gjitha të bemat e veprimtarisë e gjerë të kësaj figurë çmuar historike, nuk mjafton as edhe një jetë e tërë. Prandaj, ne do t'ju njoftojmë disa rrethana dhe të dhëna nga dokumentet që ruhen për arkivat italiane, ku jeta Jakub Ferrit dhe veprimtaria ti ndahet në tri pjesë kryesore e që do të shtelohen pra në këtë dokumentar. Jeta Jakub Ferrit. Jakub Ferri ka lindur në vitin 1832. Ka qenë luftetar nga qyteti i Plavës dhe udhëz ushtarak popullor i forcave vullnetare shqiptare. Jakub Ferri ka qenë pjesëmarrës aktiv në lëvizjen kryengritëse të viteve 60 të shekullit të 19 kundër Tanzimatit në krahinën Plav-Guci, si dhe në luftimet kundër orvatjeve të ushtrisë okupuese malazeze për t'i pushtuar tokat shqiptare me vitin 1874 dhe 1876. Nga ky dokument, nëse analizohet me vëmendje përmbajtja e tij, imponohen disa konkludime, por dy nga ato janë më të rëndësishmet. Konkludimi i parë ka të bëjë me reformat e Tanzimatit. Këto reforma kishin për qëllim zbutjen e tensioneve që ishin në rritje te popullit shqiptar kundër regjimit të perandorisë osmane ndaj shqiptarve. Sipas dokumenteve nga arkivat shtetërore italiane, duket se shqiptarët kishin filluar t'i pranonin nga pak këto reforma për dy arsye: për t'u lehtësuar jetën vëllezërve të tyre të krishterë dhe për arsye se populli nuk ishte forcë reale që t'i kundërvije i pandimin e fuqive të mëdha evropiane. Disa nga intelektualet kishin bërë thirrje për revolt, por vet nuk donin t'i udhëheqin kryengritjet, ndërsa disa të tjerë ishin shitur me para dhe për tituj lartë perandorak, që ishte premtuar në Turqi dhe në Shqipëri. Dokumentet dëshmojnë se pjesa më e madhe e popullit shqiptar ishte kundër këtyre reform për arsye se konsideronin se çdo gjë që vjen nga pushtuesi është e papranueshme. Në mesin e tyre dallohej Jakub Ferri, për nga emri një shqiptar musliman i rëndon, por si duket feja dhe pozita nuk qënë të shumë peshë për te, në krasim me adhem dhe me popullin shqiptar. Jakub Ferri, me bashkëluftetarët me një sër kryengritje dhe revoltash, i kishte larguar shumë formacione turke nga trojët e Plavës dhe Gucis. Vepra Jakub Ferrit. Jakub Ferri kishte shkallësi të duar të një generali ushtarak, por kishte edhe tipare të një tribuni lideri popullor. Në tekstin e dokumentit në fjalë, paralajmërohet pushtetin në Rom se ekziston mundësia që Jakub Ferri mund të merrte pjesë në aktivitete politike të cilat
mund të cenojnë dhe stabilitetin ton mbar evropian, thuhet në dokument. Në kohën e Jakub Ferrit, shqiptarët e Malësisë qëndronin fort lidhur me njëri tjetrin, sepse në shumë kuvendet saj, Jakub Ferri potencion të vetëm një frazë të vetme. Shqiptarëve ju duhet oso do kur bashkimi u shtarak politik, një rrugë të vetëm drejt pavarësisë dhe bashkimit. Sipas dokumenteve në arkivat pushteti italian kishte frikë nga kjo figurë, sepse ata potencionin. Jakub Ferri nuk është ndjekur rrugën tonë, e as ato të Osmanëve, dhe nuk dihet cilë është orientimi i tij. Siç duket, parashikimet italiane kishin rezultuar si të sakta për të mirë në këtë rast. Jakub Ferri ka marrë pjesë aktive në të gjitha lëvizjet e mëdha politike ushtarake të asaj kohe. Jakub Ferri ka qenë pjesëmarrës si lidhës shqiptarit Prizren dhe antar i Komitetit të Lidhjes për Plavë. E po ashtu, ishte një nga organizatorët dhe pjesëmarrësit në aksionit Gjakovës në shtator të vitit 1878 që përfundoi me vrasjen e turkut Mehmet Ali Pash Magjarit. Jakupi udhoqi personalisht forcat vullnetare mbrojtëse shqiptare me 40 orë të vitit 1879 në betejën e Velikës dhe në atë farsi të Nukshiqit, ku dhe u vra në luftimet kundër trupave të ushtrisë së rregullta malazeze. Historia e shqiptarëve sotëm duhet pa tjetër të rishikohet e të rishkruhet e jo të ndryshohet. Po mendojmë se sa e rëndësishëm ishte vitin 1912, mirë po, po ja humbim vlerën e rrugës që ndoqen si popull për të arritur përkrimin e popullit shqiptar, që është një kohë e gjatë e synimeve drejt pavarësisë. Kjo kohë është arritur me kontributin e figurave të ndritshme shqiptare dhe për mendimin e shumë historianëve, që nga vitin 1832 deri në vitin 1880, figura më sublime e popullit shqiptar ka qenë Jakub Ferri, ky adhëtar patriot i kohës vet, vdiq në betejë e jo në kokën e Aztek, dhe vdiq për të vetmin qëllim, dëbimin e armiqve nga trojët e tij stërgjyshore dhe mbrojtjen e mbar shqiptarisë. Jakub Ferri me bajra. Jakub Ferri, Marku je, Rasin e malet me pri.